e bëjmë në ndërtim të paqes, në ndërtim të pajtimit, përmirësim të pajtimit, në krijimin e komunikimit, krijimin e dialogut ndër etnik në Kosovë. Mirë po, edhe sot e keshëm këtë diskutim që është shumë e rëndësishme që përveç dialogut që ndodhë në nivel politik, është shumë e rëndësishme ky dialogu mes njerëzve, në anglisht të quajmë people to people, është një metodologi cilin e përdorim, një dialog i cili bazohet në komunitet, edhe që provon me ngrit ose me rrit komunikimin mes antarve, mes trive në këtë rast, si që bëjmë ne trive të komuniteteve të ndryshme, për shkak që kjo është shumë e nevojshme. Politikat e mbaja sigurisht që ndikojnë gjithë kjo gjuha polarizuese, gjuha urrëties që e dëgjojmë pothuaj se çdo ditë, fatkeqësisht i gjithë tensioni politik që krijohet, sidomos aktualisht me situatën e cila fatkeqësisht po mbizotron në veri të Kosovës. Mirë po, pa tjetër që ne si organizata nuk duhet të ndalemi dhe ne kemi provu, kemi dërgu deklarata, kemi dërgu mesaje edhe të liderët në Kosovë, edhe të liderët në Serbi, në mënyrë që të deskalohet situata, që të fokusohet ose të fokusohen të dyja shtetet në gjetjen e një zgjidhje paqësore, sepse ne besojmë që vetëm përmes rrugëve paqësore mund të arrijmë deri te një marrëveshje e cila e ka për bazë qytetarin, në këtë rast i ka për bazë qytetarët serb në veriun e vendit. Dhe e shohim që ndikimi jo në atë nivel, në nivel të politikave të mëdha, është fatkeqësisht është më i olët, më i mangët. Mirë po, të njëjtën kohë ne provojmë që me vazhdu me punën tonë në nivel të komunitetit, në nivel të trive, në mënyrë që të përqojmë një mesazh pozitiv të gjithë liderët që kjo është e mundur, është bashkëtesa, koegzistenca, është e mundur mes komuniteteve, mirë po sigurisht duhet punohet me shumë intensitet në gjitha nivellet, edhe në nivelin politik, edhe në nivel të komunitetit, në mënyrë që të kemi rezultate më të qëndrushme, një pajtim më të qëndrushëm, të kemi rezultate më pozitive, ku tri të trejat nuk ndihet kërcnum, pse bëhem bashk, edhe nuk ndihet tension që reflektan. A është kushtu në të vërtet brenda salës ku edhe pëmbohen gjeruatat, a është tension apo jo? Nuk, normalisht që ka diskutime të ndryshme, ka mos pajtime, ajo është e kuptueshme, ka qëndrime të ndryshme, mirë po ajo që ka provojmë ne me kryu është një hapsirë sigurt ku ata munden me ushpre, munden me diskutu, me një mënyrë shumë njerëzore, edhe pse mund të mos pajtohen për gjitha gjërat, dhe sigurisht që kjo nuk është qëllimi jonë që ti bëjmë ata të pajtohen për gjithë shka, mirë po të mendojnë kritikisht për atë se qka dëgjojnë nga liderët të tyre, si serbët, si shqiptarët në Kosovë, dhe të mos i pranojnë këto mesaje në mënyrë kështu shablon, mirë po të i marin me një sy kritik, me një mendim kritik, dhe të mendojnë për anën tjetër, gjithmonë, kjo aspekti i të dëgjuarit, kur flasim për ndërtimin e dialogut, është shumë i rëndësishëm, të mos krijojmë ide të cilat vijnë nga pozicioni jonë, mirë po të dëgjojmë edhe palën tjetër, edhe të provojmë të bashkëndjejmë, të rrisim empatin, sensin empatis, për ata të cilët janë me një pozitë ndryshe nga tinë. Kështu që kjo është shumë e rëndësishme. Nuk ka rëndësi nëse ka mos pajtime, për derisa gjitha ato mos pajtimet mbahen me një diskutim ku ka respekt, ku ka mirë kuptim, për qëndrime të ndryshme, për qëndrime të kundër të ndoshta. Mirë po e kemi për kundër kësaj, e kemi një atmosferë shumë të mirë, sot gjaditës sigurisht e kemi vrejt këtë, për shkak që gjithë pjesëmarrësit janë veç se të angazhuar në format të ndryshme, në qofë me shoqëri civile, qofë me institucionet publike, kemi edhe përfaqësues nga institucionet publike, po mendoj jo përfaqësues, mirë po ka shërbyes civil cilët janë të angazhuar në disa institucionet publike, e kemi pa që gjithë këta e kuptojnë rëndësinë e punës të cilën ne si organizatë e bëjmë, e kuptojnë rëndësinë e programit dhe sigurisht e kuptojnë qëllimin kryesor të akademisë.